Horë ndonjëherë dhe i kemi harru njerëzit që i kemi mjeku, njerëzit që i kemi shëru. Po ndonjë, për shembull edhe në diasporë, ndonjëherë kur shkoj me aktivitete, janë dikush më falenderon, unë jam qyqi ushtori, ti ma ke dhënë ndihmën e parë, shokët e tu ose bashkërisht ma keni dhënë ndihmën në këtë pikë vend dhe fal jush, ne jemi sot gjallë, do të thonë është krenjëria ma e madhe, edhe si mjek, si profesionist, po edhe që ki kontribu për vendin tënë dhe ke mujt me dhonë një ndim adekuate, sepse është një ndim e pa kontestushme. Shpeshere kanë thonë, edhe thonë ushtoret, kur kemi po vojza luftetore dhe mjeke, kemi thonë he, po na jemi motivu, ku këto pikuan godzimin me qëndru në vijat porat frontit, edhe ku kemi di që kemi mjek, e kemi di që është ma let me luftu se edhe nëse më plagosëm, po ka kush nga mjekon dhe ka kush nga shëran. Koshari është film veta, po, me vështërësit edhe. Unë kam lexuar edhe romanin, në fakt, luftetarit të Koshares, më humbi emri tash i autorit. Shpëtimi? Është australiani. Me iku emri. Ai bën një rrëfim të jashtëzakonshëm faktik libri për gjithçka që bëhet në Koshare dhe për po, kanor dhe gazetarë. Po, mjekëve gazetarë. Po, kanor gazetarë të shumt. E kam vizitu Koshara. Unë me një grup të plagosur kemi kalu, do të thon rrethana që janë kriju, i kemi përcjell për në Shqipëri. Më pas me pamundësi për me u kyç prap me u kthyr në Dugagjen, me një grup shoqësh jemi kyç në Koshare. Do të thon ky ka qenë aktiviteti jon politik. Edhe aty, edhe aty. Ju ka rënd, keni punë me Agim Ramadanin, me po, direkt? Po, me Agim Ramadanin, me Sali Qikon, me gjithë. Po. Kur u plagos Agimi, kishtin trejtim? Apo? Agimi ka vdik. Me njerë, në... Po, ka vdik në vendin e Gjarës, pashtu edhe Sali Qiko, ka vdik në vendin e Gjarës, nuk kemi arrit me dhonë dim të parë, po i kemi dhonë dim parë Musa Gjakoves, edhe Skender Hasan Gjikes, Shpëtim Agusholit, Fatmir Hotit, dhe gjithë tjerëve të plagusurve që janë plagusur në Koshare. Nasimi nuk e ka gjetë nëse, kam përshtypjen ata se ka rrok plumit. Nasimi ka qenë i plagusur në Dugagjen. Apo? Po, ka qenë. E ka marrë bilë, ka pas pjesë të granatës edhe plët qeshin, i ka pas në kohë, po të i po që tjerat i ka pas, edhe ka pas shumë plagusur, bilë në fshatin tem, jenë plagus, ka pas shumë plagusur, edhe ku tha këtu, shpeti-shpet me betadin, ja kemi pastru, kështu tha, po tas nuk kemi mjeku të fare, tha mbollë për që ka se ti kushtohëm atyre që kanë plagë matë të ronda, po ka pas pjesë granatës që është plagos. Në kokë e kishtë granatën edhe ju i thëni të ata tjerë dhe kanë pak më letë. Po, maron, maron, po. Maron, po. Po, edhe Nasimi ka po, po. Janë njerës që kanë kontribu shumë. Mirë, nuk e di si dalë nga ky rrëfimi i luftës, po pse kur vendose me hynë politikë dhe pse bashkë